Shiko e zneruar Mirëm Rama dhe Mirsevinin debatin ton publik me kandidatët për kryetar të komunës së Fushë-Kosovës. Edhe ky debat nuk do të ishte bëri mundur pa ndihmën e ATRC-s dhe GAP-it. Lëri t'i prezentoj disa informata lidhur me Fushë-Kosovë. Buxheti komunal i Fushë-Kosovës vitin 2007 ishte dikun 3 milion euro, prej cilave 60% kanë shkuar në rroga dhe mëditje, ndërsa 23% në investime kapitale. Kjo komuni ka dikun 700 putor duke përfshirë arsimin dhe shëndetsin. Shkolla e papunësis në Fushë-Kosovë është 40% për meshkuj dhe mbi 60% për femra. Problemet më të rëndësishme për qytetarët e Fushë-Kosovës janë funizimi dobët me ujë, problemet e infrastrukturës, varfria, korupcioni dhe rryma. Ndërsa, aty ku dëshirojnë qytetarët e Fushë-Kosovës që shkojnë taksat të hollat e tyre janë funizimi me ujë, mirëmbajtja e rrugëve dhe shëndeti primar. Është interesant gjithashtu të theksohet që vetëm 19% e qytetarëve të Fushë-Kosovës kanë dëgjuar për takimet publike që i marrin komuna me qytetarë. Rreth 39% janë të informuar për punën e komunën dhe shërbimet që i bën komuna. Më lejoni t'i prezentoj kandidatët që konkurojnë për kryetar të komunës së Fushë-Kosovës. Janë këta: Adem Limani nga LDD, Adem Zogjani, kandidat i pavarur, Ahmet Krasniqi nga PDK, Burim Berisha nga LDK, Radojica Zhivic nga SKMS, Shaib Tënava nga ORA, Shemsi Jashanica nga AKR dhe Zeqir Osmani nga AK. Pyetja e parë për gjithë ju do të ishte, dhe fillojmë nga ju zotin Limani, sepse jeni ju kandidat më i mirë se tjerë? Thjesht i keni 2 minuta, tregoni pse më u votu juve e jo këta tjerë. Mikrofonin. Unë nuk kam thënë që jam më i miri, po kam thënë që jam kandidat për kryetar të komunës Fushë-Kosovës dhe besoj si nëse unë votojmë kandidat, këto qytetarët nuk do të zhgënjen. Se? Arsyet janë të shumta, një nga ajo është se jam një nga qytetarët, të them, nga fillimet e viteve 80 në Fushë-Kosovë, e njoh jashtëzakonisht shumë problematikën e Fushë-Kosovës dhe kam pasur rast me shumicën prej qytetarëve që kanë jetuar në Fushë-Kosovë të kem takimet përparshme, angazhime dhe sigurisht që ata do të jenë sigurt që unë mund t'i ofroj diçka dhe më shumë. Faleminderit. Zotin Zogjani, pse që votojnë ju e jo tjerëve? Duke parë ndasit dhe duke parë diskriminim në qytetare, unë me vullnetin e qytetare dhe atyre të pak noqeve, do të thotë me inicimin e tyre, kom paraqit kandidaturën time dhe mendoj se do të zgjidhem kësaj rrave. Unë do të fokusohem direkt në problemet me qytetarin dhe të jem si urë lidhëse mes atyre që kanë bërë diskriminime deri më tani. Aje që do të bëj urlise do të është sepse unë do të formoj një qeveri që qytetarit do të jetë pjesa asaj e jo politika. Dhe kjo më ka bërë që Vlerë Palose që kom shpërnda dhe komunikoj sot me gjithë qytetarit e Fushë-Kosovës është se do të bëj kontrat me qytetarin. Dhe do të jetë logari qytetarit dhe ligjit dhe nuk e kam frikën prej askujt. Do të thotë ju përgjigjem juve dhe do të punoj për juve. Ju do të jeni ata që do të zgjidhni problemet e juve me mu zbashku. Dhe nëse ne punojmë zbashku, do thotë kjo tregon se jemi të dobishëm për njëri tjetrin. Zotin Krasniqi, pse më ju votu juve jo tjerëve? Përshëndetje për gjithë. Unë mendoj se ka shumë arsye pse duhet të zgjedhin mua. Sipari, ne në Fushë-Kosovë njihemi shumë mirë se e kam një bagazh politik dikon afër 17 vite. Jam i njohur me shkrimet e mia kundër keqpërdorimeve në komunën e Fushë-Kosovës. Si para lufte, ashtu edhe mas lufte, jam ndër ata një grupit parë, po thëmë edhe 2-3 vetet ati grupi që e kemi ndihmu qytetarët e Fushë-Kosovës kur kanë pasë mas te për me nevoj, jo vetëm të Fushë-Kosovës, po dhe të rajoneve që kanë qenë të prekura nga lufta, si dhe e kom stafin shumë profesionist, kom magjistër të shkencave ekonomike, kom jurist, kom mjek, kom inxinjer, dhe të stafin e kom bukur të furtë dhe mendoj se Fushë-Kosovën, muj me menagju ma mirë se tjertë.
Po është për shembull Nasser Greqis, që është magjister i ekonomisë, është Zedin Bajçinca, ekonomist i diplomuar, është Ibrahim Berisha, është mjek, specialist, Hysen Merufsi, inxhinier i xhetarisë, i ndërtimtarisë dhe të tjerë. Faleminderit zotni Berisha. Pse më zgjedh juve jo tjerëve, pse jeni më i miri? Edhe unë do të bëj një përshëndetje mi mbrëmë të gjithëve mirë se keni ardhë. Dhe kam dy arsye. Arsye e parë është që të vazhdojmë me kontinuitetin që kemi pas institucion, të kemi një institucion të qëndrushëm, për të formësu dhe për të vazhdu dhe për të kriju matutje identitetin ton të komunës në aspektin ekonomik, urbanistik, arsimor, kulturor, politik dhe qytetar. Kjo është arsye e parë. Dhe arsye e dytë është që mendoj se dhe premtojmë se do të bëjmë një qeverisje të përgjithshme, një qeverisje të veçantë, sepse edhe komuna jonë është e veçantë. A duhet të ndryshoj prej sodit ajo qeverisje? Ajo mund të ketë formë tjetër qeverisjes në premisa tjera, sepse po flasni për periudhën... Kualitet, po flasni për periudhën... Po flasni për periudhën post-statutore. Pas statusit Kosovës po flasmi, kështu që duhet të ketë parasysh. Jo, pas statutit mendëtorit. Po flasmi për 2008-ën dhe 2009-ën. Po flasmi për 2007-ën. Prandaj, të gjitha që bën, të gjitha që premtuar, flasmi për dy vitet e ardhshme që mendoj se ne do dalmi nga emergjenca si komunë dhe si Kosovë dhe do të futemi në proceset integruese post-statutore. Kjo është shumë e rëndësishme që ta di opinioni i gjerë. Do të thotë që menaxhimi, qeverisja do të jetë shumë e përgjithshme. Faleminderit. Gosen Nezhiviçu. Gosen Nezhiviçu, zašto građani Kosovo Polja trebaju da glasaju za vas, a ne za druge? Šta ćete vi raditi bolje nego drugi kandidati? Dobro večer svima. Na pitanje zašto sam bolji od drugih, rekao bih da ima i boljih i mlađih. Ali utakmici koja se igra nisu još spremni da uđu u tu trku. Tako da ja, da je mene partija izabrala, imajući u vidu da u okruženju opštine Kosova Polja svi me makom znaju, rado bi glasali svi za mene, ako je to već spremno za dobrobit sviju nas, a radit ću za sve ostale stranke koje sarađuju sa mojom strankom. Zëdni Tenova, se të votojnë për juve e jo për tjerë? Spor i përshëndes gjithve, shfizerosin që ceku përparsite partisime, partia reformiste ora është parti elitë e Kosovës, parti e ndryshimeve pozitive e jo parti e keqpërdorimeve, andaj avantazhet tona janë faktet dhe argumentet me cilat disponojnë. Qëllimi është që në mes jonë të mbretëroj barazia gjithve, liria, profesionalizmi, solidariteti, barazia sociale, iniciativa qytetare, mundësia prosperitetit, inkuadrimi i Kosovës në proceset integruese evropiane dhe botërore, kurse prej punëve primore spari do të bëjmë inventarizimin e gjitha pasurive të palueshme dhe tyeshme të komunës, profesionalizimin dhe aftësimin e administratës të fuqishme dhe efikase, që do të jetë në marrëveshje me qytetarët se gjithë do të kryejnë detyrat me kohë dhe me afat. Këto e në projektet e partijës juve, e për ju, që ka mund të tani për ju, pëse me votu për ju? Mendoj se jam kuadri i dëshmuar i Timesi, nga vitet të dheta, si aktivist i kësaj këti vendi, e njohë mirë mentalitetin, e njohë mirë strukturën, si edhe punë që jenë kryu në këtë vendbanim. Faleminderit. Zëdni Jashanica? Mirë mbrëma të gjithve, së pari shqetësimi qytetarëve për mungesën e rrymës pas ka qeni arsyshëm, kjo pëndodhë pikrisht edhe në këtë moment. Në gjithat ne jemi të gatshëm për atë, i kemi agregata tonë.
A është zgjidhja agregat? Pajtoje me juve nuk është zgjidhje. Vazhdoni, pse më ju votu juve? Po, AKR është parti e re e cila më parë nuk ka marrë pjesë në zgjedhje, do thot, për AKR në këto zgjedhje do të jenë të parët dhe do të jenë zgjedhje pikrisht demokratike, pasi që bëhet me lista të hapura. A ka diçka tjetër që ju bën juve më të mirë se tjerë përveç që jeni tri? AKR tri në skenën politike. Si parti. Mundësit më të mëdha se të tjerët. Cilat? Duke u bazuar në zgjedhjet e kalume, edhe premtimet boshe dhe mos zgjedhja e asnjë problemi konkret as madhor në zgjedhjet e deri tanishme, do të thotë edhe realitetin e krijuar rreth nesh, e shohim në provjetësore se kjo klas politike ka dështu. Do të thotë, me qenë se asnjë problem madhor e asnjë problem konkret nuk është zgjidhur gjatë 8 vjetët, këtë anketat të cilët e cekët më parë. Do thotë, po, pavarësisht se AKR është parti e mundësive më të mëdha, do thotë, jemi prej atyre që atë që e premtojmë, atë edhe e realizojmë. Pra, pikërisht po dëshirojmë... Po, pse jeni ju majnjësit jetë? Ju AKR-ja, po ju? Unë si kandidat. Po, pse jeni ju majnjësit jetë? Po, nuk thoi në rastësisht, se para rinisë është perspektive e Kosovës. A jeni qatirio? Parim dirit, ka që batëm kohës dhëtë një Osmani. Kohët nuk e ndëgjova prej aplodi. Do sa me pamit, a jeni qatirio? Parim dirit, dhëtë një Osmani. Se mi ju votu juve e jo tjertë, dhëtë një Osmani, se si? Mirë mroma, përshëndesje të gjithve. Nëse apelojtë e qytetarët e fushë Kosovës, nëse dëshirojnë ndryshime rënësore dhe radikale, atëherë dhe të votojnë për mua për një vetme në arsye, dhe atë unë dhe të angazhohem në mënyrë permanente në ngritjen dhe konsolidimin e pushtetit lokal në ofrimin e shërbimeve qytetarëve sa më efikase, ku dhe të funksionoj ligji, toleranca, transparenca dhe zhdukja e korupcionit. Faleminderit. Fillojmë pri kandidatit dytë tashti pyetjet dhe vazhdojmë të ju në fund. Dua të di konkretisht, shikoni sa shumë letra janë këtu, një 50 letra dhe pyetje që kanë ardhur pyetëtarëve. Po më intereson çka mendoni ju që janë prioritetet. Secili prej tyre ka çu prioritetet e veta. Mirë po, tre prioritete që ju, tre projekte që i premtoni votuesve të ju që do t'i realizoni në kohë caktuar, sa do të kushtojnë, kur do t'i realizoni tre projekte nëse ju vini në pushtet. Ju lutim nga ju, zotni Zogjani, fillojmë tre projektet konkrete, sa kushtojnë, kur do të realizoni? Projekti parë që do të bëjë unë me administratën e re, që do të pojqujë administratë re, sepse do të jetë me një qeverisje të re, dhe mendoj që do të zgjidhen, do të jetë një administratë efikase dhe mbrenda ditës qytetarit të kryjnë shërbime ndajtina. Do të jetë një administratë 24 orë, që nësë është nevoja edhe me ndrime, si kun përëndim, mos me ndërë prej punën, mos me ndërë prej shkollimin, por zyrtari administratës të punoj atje me ndrime dhe qytetarit ketë qasje vazhdimisht në shdo kohë. Komuna do të punojnë tre ndrime? Jo, administratën e thash, jo, zyrtari administratës unë e thash, shumë mirë e thash. Do të thotë, nuk ka nevojë për një certifikataj me prit, me lëshu punën, me humë, një certifikat lindjes edhe mos me mund me nëzirë. Unë e ti për vete, për vlasë personalisht... Do me thamë për certifikat lindjes muj me nëzirë për shemull nëse jam i fushë Kosovës edhe në dytë mëngjesit. Po, në dytë mëngjesit unë e lidhi me atë, sepse nëse... Po mirë, unë e thash në tesë, nëse punon në deri në orën 10, se mos me punon dhe administratë deri në orën 10. Projekti dytë? Projekti dytë është sepse ne mendojmë edhe kemë një projekt që ne kemë marrë pëlqimin nga kuvendi komunal, mirë po kam probleme nga qeveria lartë në investim, sepse investimet e uja ne nuk i kemi mbështetë, themë edhe në komunë këtu, sepse nuk kemë asë një projekt të ri që parashe punësim. Ai projekt parashe punësimin 500 vendeve të lirat punës, është një qendër e madhe biznesi e cila duhet të fillojë. Nëse unë do të zgjidhem, ai projekt do të fillon më njerë. Mirë po, edhe nëse nuk zgjidhem, unë do të mundohem që me kryetarin e ri që të bëjë përpjekje që ai projekt miratohet dhe të implementohet, sepse ajo është
një zgjidhje problemit me qytetarin. Jo. Sa do të kushtoj ky projekt dhe kur do të realizoni? Ky projekt është investim gjerman, italian dhe sloven, në bashkëpunim me kapitalin ton. Investimet janë ndonë nga Bashkimi Evropian dhe shumë e investimeve është dikon, e di që dikush mund të thonë maramendse, po është e vërtet dikon 40 milion euro. E kur do të kryet? Ky mendojmë se duhet të kryet mrena 2 viteve. Faleminderit. Kaç kishim kohë? Zotnik Krasnici. Tre projekte konkrete që i premtoni qytetarëve nëse ju vini në pushtet. Po shiqo, unë e kam në plan vitin e parë 10 km asfalt, që do të kushtonin diku rreth 400.000 euro. Prej ku dhe i ku? 10 km të regoj. Në ato venet, sigurisht në ato venet që i ka anashkalu pushteti lokal. 5 km në Bardh Mall, 2 km në Gurë Shkob, në Hens, 1 km edhe 1 km ose 2 km sa po mbesin në fushë Kosovë. Gjithashtu, 200.000 euro kisha me i para po për ujë, më thonë për ujë sjellës, që mendoj se duhet disa riparime si në Bardh Mall edhe në Gurë Shkob, që bashkëpunim me Kekun, sepse Keku është ai që shkaktari kryesor pse s'është uji. S'është uji edhe në bashkëpunim me ta, po edhe në disa vende tjera si që është Albona, në disa Puse edhe Henci. Dhe thot 200.000 euro kisha me nda për atë, si dhe 100.000 euro për mbrojtjen e mjedisit. Mendoj se për mbrojtjen e mjedisit do të njaftonin për arsye se nga taksat e qytetarëve që do të organizoheshin pak më mirë. Besoj se çfarë do t'i organizoni ju pak më mirë? Po i organizojmë pak më mirë për shembull ato kompanitë që merren me grumbullimin e mbeturinave komunale, do të organizoheshin edhe do të jetë një disiplinë pak më e madhe nga taksat e qytetarëve. Besoj se do të kishte fitim edhe komuna, ju vetëm që do të japeshim, po edhe do të nxjerrnim mjete financiare prej tyre. Faleminderit. Faleminderit. Zotni Berisha, tri projekte konkrete, sa kushtojnë dhe ku do të bëhen? Do të mbështetemi në baza buxhetore. Unë atë që premtoj, projekti parë që premtoj, do të jetë pastrimi të gjithë deponive tegra dhe vendosja kontinjerve në gjitha fshatra, dikundrat 200.000 euro. Për 2 vite flasim, jo për 1 vit. Projekti 2 do të jetë asfaltimi, për 2 vite i 23 km asfalt, rrugë të fshatrave dhe një pjesë rrugë të fushë Kosovës. Sa kushton kjo? Kushton 1.200.000 euro. Ku do të merrni këto të holla? Tholat, duke marrë parasysh që për investime kapitale i keni ma pak se 1 milion në këtë komunë? Po, tholat për 2 vite, tyrat vetanak i kemi 1.600.000 euro, 300.000 euro janë grante stimuluse, dhe kemi participim të qytetarëve, sidomos nga qytetarët e fushë Kosovës, të qendrës flasë, të qytetit, që faktikisht dikon kanë participim në këtë vit rrëth 50.000 euro. Për vitin 2007. Projekti tret i rëndësishëm është investimet që do të bëhen në nxemjet qendrore, në shkolla 140.000 euro, në poshtë nxemjet qendrore, në shëndetësi 60.000 euro, në gjurmime arkeologjike 70.000 euro dhe do të na mbesin diku rreth 300.000 euro për investime mirëmbajtje të ndryshme, në infrastrukturë, në ambient e kështu me radhë. Faleminderit. Gospodine Živiću, koji su tri projekta sa najvećim prioritetom za vas? Po meni, pošto nisam upoznat sa koliko para raspolaže opština, nije mi bilo pristupačno da znam koja će sredstva da idu za izgradnju za lokalnih puteva i infrastrukturu. Jeste to tražili nekad da znate? Jesam tražio, ali sve nekako da se ne izrazim. Ja imam u projektu izgradnju lokalnog puta Kuzmin-Pomazatin 1000 metara, to je 1 km asfaltom. Taj put bi ujedno rasteretio glavnu magistralu puta Priština-Peć. Koliko košta to? To košta po nekoj procjeni 200 do 300 hiljada evra. Drugo? Drugo, vraćanje reke Drenice i njena kanalizacija do Dobrog Duba. Ujedno, reka koja spaja tri sela, Mali Belačevac, Kuzmin, Dobri Dub. Ja bih je nazvao reka pomirenja, tri sela. Ta reka bi mnogo značila za ova tri sela.
Koliko treba, koliko para treba da se to realizuje? 200.000 evra. Samo 10? Da, 200.000, jer ona je kanalizirana prije rata, samo bi trebala brana jedna i direktno u Dobri Dub da ide reka, kako je tokom išla. I treći projekat? Treći projekat je, pošto imam saznanja da u Slatinu nema vode, nemaju bunare, pa bi bilo dobro u Slatinu da se izgradi vodovod. I znate li koliko košta vodovod u Slatinu? Znamo, pošto je od Pomozatina i Malog Belačevca ne bi išlo mnogo. Tu je išlo negde do 300.000 evra. Hvala, hvala. Ceci, Republikut, zadite nova. Cilat janë tri projekte të juja konkrete, dhe kur do t'i realizoni nëse e me një pushtetin? Tri projekte konkrete të tjenë ndërtimi një fabrike në bashkëpunim me investitorë të jashme, cilë dhe t'ju kryojmë lesina toganore, tatimore, siguri edhe vend lokacion. Në pa një fabrikë për çka? Ku mund t'i pushtetim? Fabrikë? Në bazë të resurseve, edhe natyrore dhe njerëzore që i kemi. E cilat janë rezurset e për Kosovës? Përpunimi i ndonjë zehje. Cile zehje? Përpunimi... Si, ta ndi gjojnë. Shpari... Ta ndi gjojnë, zëzit e nova. Qëfar e zurë se ka për Kosova që mu i një shfridzu? Ka resurse bujqësore cilat mund të përpunoj me në të një ndërtim një kapacitetit përpunus. Ka resurse qumështores, ka resurse të përpunimit mishit, ka resurse të përpunimit millit, grurit, të tjera. Projekti i dytë dhe i tretë, cilat janë? Projekti i dytë dhe tje zhvillimi i arsimit, sepse arsimi është bazë për zhvillimin e maturitetshëm ekonomikë. E qka do zhvilloni në arsim? Ndërtimin e shkollave të reja. Cilave? Cila shkollave të mesme, cilat në fushë Kosovë nuk janë... Sa shkollat mesme do të ndërtoni? Ni? Minimum ni. Sa do të kushtoj ajo dhe kur do të kryet në mandatin e juaj? Aja duhet të kryet mërënda një viti me një investim prej 300.000 euro. Mirë. Dhe projekti tretë? Projekti tretë do të jetë mbrojtja ambientit. Mbrojtja ambientit. Sepse fushë Kosova konsiderohet si një vend i ndotur, qoftë pikpamjetari, tujt edhe në bashkëpunim me Prishtinën, duhet të punohen... Falinderit, ka që patën po? Falinderit. Zotni Jashanica, cilat janë tri projekte të juja? Ju përmendet faktin se buxheti i komunës e fushë Kosovës për e 3 milionësh është mjaft i limituar dhe do të thotë mbeten vakume të shumta për qytetarët e fushë Kosovës. Cilat janë tri projektet? Projektet janë plotësimi i vakumit shëndetësor, plotësimi i fushë Kosovës me shkolla dhe rrethinës dhe rrugët. Qysh do ta përmbushni vakumin shëndetësor? Qysh? Po shiqoni, vakumi shëndetësor ka qenë i pranishëm edhe vetëm në qendër fushë Kosovës, për shembull, prej 24.000 banorëve fushë Kosova nuk ka kujdestari të natës. Pse nuk ka? Nuk kam qenë sistemun. E si do ta ndrejti? Është dashtur me pas. Sepse numri banorëve... E më mandat juina do të ketë? Definitivisht po. Si? Si do ta realizoni? Sa kushton? Nuk është problem si do të realizojmë. Është problem, që ajo është problem, si do të realizojmë? Jo, në rrasë se na i caktojmë prioritetet, e një ndër prioritetet është dhe shëndetësia, duhet të gjindë e mjete. Do të në një disciplinim të ati morë, ajo në vetër mjetët problem, a ka ndoj problem tjetër? Mjetët jënë problem, problem është edhe hapsira, problem është edhe ambulante, a cila rrinë e zbrozër, e prindjoreve 17 marsit. Atëherë hapësira nuk është problem. Pse atëherë nuk punon? Kjo ambulant. Kjo ambulant nuk punon, sepse me ngjarjet e marsit, do me thonë, zyrtarët e fushë Kosovës, prindjoreve të marsit, e këndej nuk kanë mund me hy në
ordinancë cila i përshtatet këtyre kushteve, se vetëm këta e dim se, na e dim që vetëm s'ka arsye pse është ajo e mbyllur. Kaç patëm kohë, faleminderit. Zotni Osmani, tre projektet e juja. Kisha filluar me punu në infrastrukturë, sepse kanë kaluar 8 vite e Fush Kosova mjerisht ende gjindet në fazën emergjente, mund të themi ashtu me plot kuptimin e fjalës, për arsye se janë asfaltuar një numër shumë i vogël i rrugëve, po flas për qytetin apo qytetin e Fush Kosovës. Nuk është ndriçuar asnjë rrugë, nuk është kryer rrjeti i kanalizimit, rrjeti i ujësjellësit. Pyetja është çka do të bëni ju? Jo, çka nuk është bërë deri tash? Unë do të kisha investuar në rrjetin e infrastrukturës, ju thash. Sa kushton? Në ndërtimin e në asfaltimin e të gjitha rrugëve. Përfundimin e sa kushton gjitha rrugë mi asfaltuar? Besoj me 2 milion euro kishim përfunduar. A besoni ja keni bërë llogarinë saktë? Po unë nuk e kam bërë llogarinë saktë, po prapër s'është po them. Mirë, ju i keni më pak se 1 milion sipas këtij buxheti. Ku do t'i merrni edhe 1 tjera për mi asfaltuar krejt rrugë? Po, do t'i morëm prej... Sa në gjojmë? Kësha filluar legalizimin e pronave, piksporin Fush Kosovë, të cila prona nuk janë të legalizume, shumë prej tyre. Mëne prej tatimeve në pronë, prej bizneseve të cilat janë në numër të konsiderosëm të bizneseve, mbi 1000 bizneseve projnë në komunën e Fush Kosovës, edhe prej grantëve të qeverisë, më mëndë i donacionet të jashtit me siguri do të ketë prapë, se... E keni fjallën për ndërtesat pa leje? Jo, ndërtesa me leje, po me legalizu. Sepse ko... Do me thonë me i legalizu ato që momentalisht janë pa leje? Po, jo, disa shumë prona në Fush Kosovë nuk kanë titullor ende. Sepse kanë qenë të nacionalizu ma para luftës dhe kanë betë ashtu status quo. Pa... Dhe qka do të bëni ju, a do t'i shqipni apo qka? Do t'i kësha legalizu atë aty në prona të kunja endë, aty në ju kësha... Rëkumohet librat katastrofale. Dhe se si si do ndërtoj pronë, mund të filloj paleje, edhe ju mund të jo, statinojnë. Unë po flasë për ndërtimin atyre që janë ndërtuar. Mirë, falenderit. Urnoni edhe ju, zëtë një limani, përgjënë në kësaj pytje për tri projekte konkrete. Sigurisht për të administru me një komunë, nuk mjaftojnë vetëm këto tri projekte që mund dështë ati përmendi, po unë konsideru si këta janë bazë. Tri prioritare. Ashtu prioritare dhe bazë nga mund pastaj të zhvillojnë edhe të aplikojnë praktike dhe projekte tjera. Organizimi administratës dhe shërbimeve komunale si pas standardeve dhe nevojave të qytetarve, pra është fjallë të qytetarve të Fush Kosovës, që mos të humbin ata kohë të enë për një zyre në tjetërën, që të marrin informatat sakta se qëfar duhet bëjnë për shërbimet për kace që ata i kërkojnë. E që është të amrini këte saktisht? Shumë letë kjo mund të mrijet vetëm me një angazhim të stafit i cili do të punoj në zyrat për kace dhe me një kontrol normalisht të atyre që do të duhen të përgjigjen për punë që i kryjnë. Projekti dytë? Projekti dytë është bërja e Fush Kosovës qytet, me që ju e dini që Fush Kosova më shumë i përngjan, ose është një fshat pak më i madh se sa është qytet. Për të bërë qytet, normalisht që duhet një infrastrukturë moderne, mos të përmendi gjitha ato që ka hynë në infrastrukturën, nga... Cilave do t'i jep një jurën si një infrastrukturë? Ashtu, do t'i jepësha njerur organizimit urbanistikë të Fush Kosovës dhe fshatrave për rreth. Saktësisht si do ta bëni këtë? Të rrugëve me një plan të atyre që janë profesionistë për rrugët, të atyre që janë profesionistë për ujin, pastaj kanalizimin e kështu me radhë. Do shta shumë më e rëndësishme është se nga do të siguroheshin mjetet. Unë besoj si pos mjetëve të buxhetit duhet të kërkohen edhe burime të tjera, të cilat unë mendoj si janë të mundshme. Donacione ose dhe hulumtime të mundësive të vënjës të raporteve në pashkëshim të tjërët. Filojnë për kandidatit tret pytjën e arshme, nga një minute keni pytjën prej publikut. Një pytje mirë nga mjëvedetja nga Vragolia, e si da thëtë qka i ofrojnë lokalitetit i cili përmbush obligimet komunale. A ka ndonjë një shpërblim me projekt nëse i përmbushin të gjitha obligimet? Urnoni.
Unë mendoj se të gjitha lokalitetet duhet i përmbushen obligimet që i kanë, po besoj se ato që si përmbushen duhet merren masa ndaj atyne dhe njëkohësisht nëpërmjet inspeksionit. Mikrofonin drejtë duhet. Nëpërmjet inspeksionit duhet të kryejnë obligimet të gjithë tjerë, sepse të gjithë janë të obliguar me kryer obligimet. Faleminderit. Mirë, zotë Berisha? Se kuptova, pyetjen është e njëjta? Pyetja e njëjta, po zotin. Ai, pe pragolis. Po. Po pyetja ishte, a do të ketë shpërblim për komuna, lokalitetet që i paguajnë krejt ata? Po. Ne vragolis i premtojmë që thashë dhe maharet vendosjen e kontinjerve është gjo shumë rëndësishme, është gjo e ma rëndësishme e mundshme që ta jekmi për logu për shpis. Pastaj i premtojmë se do ta bëjmë edhe një pjesë të asfaltime të disa rrugicave që kanë betur, po, dhe përfundimin e grupës skeptike që është nevojë vragolis. Ju jeni të fushë Kosovës, nuk e dini për vragolin, prandaj po përfitni. Faleminderit. Mirë, pasi jo një pyetje për juve, o për lidhur me këtë, është e vërtetë që si po i premtoni fshatarët e këtij katundi, gjithashtu i keni premtuar 1 metra drush problem për vot romëve nëse votojnë për juve? Shun? Po. Absolut. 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 Ka Po, ura nuk kam nevoj me nda mjetë as me premtua për këtë qështë. Absolut jo. Ka tjera parti që premtojnë. Mirë. Ndoshta... Gospodin Zhivit, më falni, e kryt ju, zëpni, gospodin Zhivit që, shta vi obeqavate za građane koji plaćaju sve obaze za opštine? Jel imate neki plan? Obećavam koji ispunjava sve obaveze. Da, molim vas, mikrofon, da. Šta bi obećavao? To je zahvalnost, to je obaveza svakoga društva. Da li ćete im nagraditi nekada? Nema nagrađivanje, to je obaveza, to je zakonsko, zakon predviđa to. Ja ne znam, to je besmisleno ako neko ne koristi nešto, a ne plaća. Po meni to, ne znam, i moja stranka se zalaže stvarno da za sve vidove mikrofon molim vas malih i velikih preduzeća da se da radi da se ljudi zapošljavaju, da plaćaju struju. Zato ne plaća struju, vodu kad vi to koristite. Onda mene interesuje, vi plaćate vodu i struju? Ja ne plaćam ni vodu ni struju. A mislim da se treba plaćati? Znači, mora da se plaća, ali treba uslovi za sve to da se izborimo. Mi upravo ljudi koji će da budu nosioci funkcije ovde u opštinu Kosovo Polje, da se sva preduzeća mala i veća i privatno je... Hvala, vreme vam je isteklo, hvala. Zoti Trnova, urnoni, a do t'i shpërbjeni disi njerë që paguin? Qytetar që i përmbushin obligimet shtetërore, do t'kenë përparësi me prioritet saktum, për jo në afat prioritetit të caktohet me rëndësit tyne, andaj është obligim edhe drejt e qytetarëve që gjithë të përmbushim obligime sepse ndaj asaj jeton pushteti, jeton ndërmarrja edhe jetojmë gjithë. Pa i përmbush obligime, nuk kemë kur farë të drejtë të kërkojmë nga askush. Urdhani, si do t'i... Shpërbleni ju, zotni Ashanica, njerëzit që paguajnë. Mirë kishte qenë që burokracinë, aristokracinë të zavendësojnë me meritokracinë, mirë po në këtë rast, s'ka shpërblim. Obligimet janë obligime. Përgjigja është, a do t'i shpërbleni njerëzit që paguajnë? Jo, për kryerjet obligimeve. Në rregull. Ato ju takojnë. Ubo, në regullë, falinderit zëtë një smani, a dhëtë i shpërbleni qytetarët që paguajnë me ndoj një projekt? Po, pyetje plësisht me vend, ka të plësisht të drejt zonjusha apo zonja që ka bo këtë pyetje, sepse si duket tatimet tona që i kemë paguna dhe në regullorën e komunës, thua dhe si divesh që ato tatimet që du të jepën për shtetë, të bëmë të iqka për shtetë, ato në mënyrë automatike i këthejen edhe qytetarit në format të ndryshme duke ndërtuar infrastrukturën
edhe ente tjera shëndetësore, shkollat e tjera tjera. Kështu që duhet ata që paguajnë duhet me shpërblyje. Dhe çfarë do të shpërblyeni ju nëse vini? Duhet që ndërtojmë aty ku kanë dhënë më shumë, aty të bëhen ndërtimet edhe investimet në atë vend. Faleminderit. Zotni Limani. Po, unë premtoj atyre se ata do të merren si shembull dhe do të gjenden mënyra që edhe të tjerët të ndjekin ata dhe t'i paguajnë ato që parashihet me rregulla dhe ligje në mënyrë që ka do t'i thoni vetë bravo. A... Jo, bravo, nuk do t'i them, por do t'i them atyre të tjerëve që duan ta bëjnë të njëjtën, meqë nuk është në rregull që dikush të paguajë, dikush të shfrytëzojë mjetet e të mos paguajë. Domethënë nuk do t'i shpërbleni. Do t'i shpërblej me atë që do të gjej mënyrë që të tjerët i paguajnë ato. Unë besoj se shpërblimi më i madh për ta është ajo që ata mos paguajnë për tjerë, të tjerët. Por ata s'besojnë. Paguajnë gjithë bashkë. Besoj që do të gjej do të besojnë. Mirë, faleminderit. Zotë Zogjani. Vetë motoja ime, kontrat me qytetarin, tregon se unë me Severin që do të odhesin në zjedhet e ashme, do t'i kryo obligime ndaj qytetarit. Dhe me kryo në obligime ndaj qytetarit, unë sekretar komune, jam i sigur se edhe qytetari do t'kryjnë obligime ndaj komunës. Dhe kjo do t'jetë aje përbërësia të qeverisja ime që do t'jen. Do të thotë, unë do t'i mbaj premtimet e juja, para se ju t'i mbani premtimet edhe obligimet të qeverisja. Faleminderit, pyetja e tretë, prap e keni nga audienca këtu, fillojmë prej zotni Berishës. Pyetja është, se pse nuk kemi shërbim shëndetësor pas orës 19? Dikush e përmendi këtu, keni një minutë, na tregoni pse nuk ka shërbim shëndetësor pas orës 19? Janë dy shkaqe kryesore pse s'ka shërbim. Një shkak është se me vendimin e PSPP-s ndërtesa që është në Bresi është mbyllur. Ka pas tentime për të zhbllokuar, por nuk është arritur. Është problem politik. Çfarë tentime ka pas? Ka pas prej ministrit të shëndetësisë që ka tentuar të hyjë aty me kryetarin Zogaj, me stafin e tjera tjera, por nuk është arritur të bëhet kjo punë. Edhe matutja është një vendim i PSPP-s, sepse nuk do të prishin marrëdhëniet e tjera tjera. Kjo është një çështje. A i keni aty... provu me indresa të marrëdhënie? A është e mundur se s'pomuni më marrë vesh me sërb qytetarë që kanë... Nuk është e mundur të regulohen marrëdhëniet në Kosovë, ju e dini fort mirë se si janë të regulohen. Po pëse s'pë indresh në ju? Për ju me marrë? Nuk ujna me indresh sepse është e pa mundur të ndreqen. Në po, këtë fazë, po. Dhe me vanë? Po, po, nuk me indresh. Ju besoni se s'ka pajtim, po premtoni se dhe s'ka dhe çështja dytë që është shumë rëndësishme, se s'ka, është limitimi buxhetor. Në shëndetësi, caktohen kornizat buxhetore. Dhe nuk ka asnjë shans. Ka të patë kohë kjo është një minutë. Konstantin Zhiviću, ove pitanju kako zašto građani Kosovo Polja nemaju zdravstveni zaštitu posle 7 sati uveče? Trebaju da ide u Prištinu za ako ovo. Ako je to pitanje za mene... Za sve, za sve. Ako je i za sve, ali za mene pitanje zašto, na to uskraćujem, nemam odgovor. Jer nije mi pristupačno ja da znam zašto ne radi zdravstvo ovde. Ne radi ni u srpskim eklavama, ne radi ni u Gare, ne radi nigde. Jer mi, recimo iz Kuzmina, ako je bolesnik, treba da se prebaci 10 km. Vi ste kandidat za predsjednik opštine. Da, upravo tako. Šta ćete vi raditi da se ovo oporavi? Prvo najznačajnije za jedno društvo je zdravstvo. Školstvo i zdravstvo. Školstvo je na strani, a ovdje je zdravstvo. A šta ćete vi uraditi u vezi zdravstva i ambulanta? U ovoj situaciji računa se da se pusti zdravstvena ustanova u Prijeće, da će da bude to multietnička i ona bi trebala... A zašto nije sad pušteno? Zašto? Zašto nije pušteno, nije mi uskraćeno. Dobro. Za odgovor. Hvala. Zotin Ternova, si do të kontriboni, ta ndroj pytjen pak, si do të kontriboni, që në mandat juin, marrëdhëniet me sërve shqiptarve, të përmirësohen që me mujt këto ndërtesa si PTK-ja edhe ambulanta të punojnë. Do zhvillohen bisedime konkrete me polet, do të një qasje serioze dhe angazhim maj malë, për ndryshe... Se qasja ka qenë jo serioze, vita? Se nuk është bisedue si duhet, dhe në mënyrë serioze. Kur them këte, kom parasysh
sigurim e tyre, sepse janë pakic, akoma standardi kryesor duhet tjetë siguria levizjes, punës dhe jetës tyne. Po si është e mundë që përshka kësaj edhe qytetarë tjerë për Kosovës nuk kanë ambulanë? Nuk kanë ambulanë, sepse shtëpia e shëndetit në fushë Kosovë në vitin 2004 ka pësue dome, andaj nga ajo prish rendi do të me vendosë me angazhim edhe mjetë konkrete, që duhet pa tjetër ndosë, se qytetari është në bitë, jetë e qytetari është në bitë gjitha. Mirë, zëmi Ashanica, a mund të përparonin këtë argument? 2004 kanë kalu 3 vjetë, se halo shqiptarët nuk mujnë me në lëtu dhe me qelë dhe me punu, me i ndreqë mardhanjet me sërë? Së pare deshta me u përgjigjë në pyten pëse mirë, në lidhe me shërbimet shëndetsore. Po gjegjëni, po po. Në rrasë është vendimi PSSP-s. A është asë është? O, sigurisë është. Mirë, po PSSP-ja shërbime shëndetsore për veti ka. Kujdesaria e vim qytetarë për Kosovës. Na votën prej PSSP-s nuk pe kërkojmë, po për kërkojmë prej qytetarit, pra ndaj edhe kemi obligim ndaj qytetarit për Kosovës. Dhe qka po i thuni ju tash? Lutem. Qytetarit. Lutem. Qytetarit. Themelus i kujdesit primar shëndetsor është komuna. Ajo është rregull, të cilën e ka miratuar. E si do ta tejkaloni ju këtë problem që e ka komuna? Si do ta tejkaloni? Duke pas parasysh se nevoja shëndetsore natën janë më të vogla se ditën, kur ky objekt edhe pse si plotson kushte shëndetsore, no, ditën po punon, mundet edhe natën i kujdestari me pas. Me të vetmen arsye, profesori Limoni e din, në rast se qytetari fush Kosovës ka nevojë për shërbim shëndetsor. Faleminderit, kaq patëm kohë. Zotni Osmani, çka do të bëni ju për shëndetësinë? I kemi 3 pyetje për shëndetësinë. Urmani. Me të vërtet është e pashpjegueshme pse nuk funksionon ndrimi i natës në fushë Kosovë, ku fushë Kosova saksisht nuk mund me ditë, vetëm se me siguri ka mbi 14,000 banor dhe mos të ketë... E qëka do të bëni ju për që kjo të funksionoj? Kjo duhet gjithë se si të funksionoj edhe ndrimi tretë. Si? Unë nuk e di pëse nuk punon ajo. Pa, të nuk e di, po ju për kandidoni për kryetar. Ajë, është dosh me pytë të administrisë të shëndetësisë. Jo. Kjo është kompetencë e komunës. Si të të ndreshni ju? Jo, unë nëse bëhem kryetari i komunës, gjithsesi do të funksionoj, do të hapet një ambullon të re nëse ka nevojë, edhe se është ndërtuar një ambullon në mbresje. Ajo nuk është ka punon. Ajo e reja është po pret që aty, s'po punon. Nuk është ka punon, duhet të t'ja prejmë shëritin, s'po tjetër. Zëtë Limoni? Pse nuk punon, duhet të pytni qeverinë aktualit Fush Kosovës, a unë ju siguroj që ajo po tisha unaj që vendose, sigurisht që do të funksionoj, nuk ka nevojë të bëjnë harmonizimet raporteve në mes të nacionalitetet, me që shërbimi shëndetësor është diçka tjetër. Edhe e dyta, një premtim jo vetëm sa për tënë, po këtu duhet bëjt domosdo edhe shërbimi shëndetësor sekundar, pra duhet të ketë Fush Kosova një spital. Kjo është masë e domosdo. Fillojmë prej primarit mas pari ta kemi, si të realizohet? Primari shumë letë, ka mjek, ka shumë mjek pa punësum, ka apsira që mund ndërtohen, ka këto që janë duhet, domës do të vejnë në funksion, pra ndaj nuk ka... E këto që i ka ndërtuhe nuk po punojnë? Këto duhet përgjigjen ata që janë momentalisht përgjegjë se për atë nuk po gjejnë arsyetime. Ska do të bëni ju që këto të punojnë? Këto do të punojnë. Qysh? Ashtu, do të shkoj mjeku, do të ullet, edhe do të punojnë. Urnani, zoni, zëgjani. Unë... Ta në gjojmë, urdani. Unë mendoj se kjo ka qenë gabimi maj madhë qytetarëve dhe si ma qeverisë aktuale nuk do të mësmu më në natën asë njerë, po nuk do të mësmu dherë me 17 nëndorë. Me 17 nëndorë edhe nëse keni ndo një rast, s'kisha posë të si ndërshirë që të smuni, po edhe nëse keni ndo një rast, ne do të kujtjesim edhe për këtë, sepse ne kemë dhe shpinë shëndetin në Gurudhë, të cila nuk funksionon, edhe këto e në konflikte mes komunës dhe Kurudhës, dhe sa kam informacione që kate e ka këtynë favor tyne. Do të thotë është edhe një objekt jetër që nuk shruzohet, me gjithat e kuadro kena,
Po edhe kjo ambulancë që ka kushte për me funksionu ditën, mund funksionoj me kujtesari edhe natën. Pra ndej, që nga 17 nëndorë, jemi sigur se të funksionoj. A do me dojnë kjo që përshkutuaj ka 2 ambulanta dhe asë njën asë punan? Ashtë kjo e grudhë që nuk e përmendin, unë kam informacione se gjykata ka kthy vendimin favor të tyne edhe do t'i merë obligimet, do t'i kryjnë obligimet komune ose me dhunë, ose... Në favor të kujt e ka? Në favor të stacionit shëndetësor të që është në objektin e grudhës. Unë mendoj se qeveria aktuale nuk është angazhuar sa duhet, nuk ka dasht pak me prishat, si me thonë atë imazhin që e ka, që të mirët vesh me serb, edhe që të hapet kjo ambulanta që është e mbyllun përkosisht. E ju? E besoj se në të ardhmen, besoj, edhe jo mi bindun se në të ardhmen me një angazhim pak matë madhë, duhet të funksionoj edhe do të hapet kjo ambulanta. A është e vërtet vetëm këte, po du me pyë që tash ku është Kosova prishet imazhi, një komunë nëse folë me sërbë. A është e mundun që jemi që atë? Ajo së është e vërtet, ne me sërbë këtu punojnë sërbë në komunën e Fushë Kosovës, është një komunë multietnike. A është mare pra, ju disi për që në, është mare, mos mu marrë vesh shqiptarësh sërbë? Për një ambulantë, mos mu marrë vesh? Une besoj se ka mundësi me u marrë vesh, ka mundësi me u marrë vesh edhe sigurisht me një qasje matë mirë dhe të mirë e vesh. Mirë, të dyja palve i vynë e nuk jeni marrë vesh dhe i tash. Kjo po më interesën qësh është e mundur? Po shë që nuk e di qësh është e mundur, po e di se ka mundësi me u marrë vesh. Falem deri. Pytja e tretë, ka një minutë gjithashtu, është lidur me tramvajnë. Është premtu shumë, Zotë Berisha pytë, dhe tramvajt Fushë Kosovë Prishtinë. Është premtu fushat në zgjedhjet kaluara, si shtetar Fushë Kosovës, jemi të interesuar shumë të dim se deri ku kanë shku punë këtë projekt, a është ky projekt ëndër apo depo. A do të mbetet ëndër edhe të lutëm gjithashtu i përgjigjeni pytjes se po konkuroni për një vend pune me përgjegjësi. Pas 100 ditëve pune, a do të jepni dorëheqje në qoftë se premtimet e juja nuk realizohen? Të dyjat, e dyta është me po jo. Veç jo, fillojmë për Zotin Zhivic. Rendin e ka Zotin Zhivic, fillojmë të përgjigjeni një pytje. Zotin Zhivic, jelmogu që dhe u, ako vi dozëti u në vlast, tramvaj Kosovo Pole i Prishtina që da radi i da që te dati, da li që te dati otkaz ako vaše obećanja ne budi realizovano? To je samo u perspektivi, nema šanse to u doglednom vremenu. Nema šanse. A jel ćete dati otkaz ako u prvi 100 dana vaše obećanje ne bude realizovano? Nisam obećao, ne dajem nikakvo. Nikakvo obećanje ne dajem. Ne dajete nikakve obećanje? Ne dajem za tramvaj, ne. A za šta dajete obećanje? Pa imamo mi tu pregrš masu problema koje treba da rešavamo, a tramvaj je u perspektivi. Dobro, a ako šta god bude vaše obećanje, ne realizirate za prvi 100 dana, jel ćete dati otkaz? Zavisno. Za asfalt, za vodovod, to što ste vi rekli. Ono obećanje što sam, sve zavisi od opštinske strukture, s kim se radi. Ja mogu da obećam samo moje ime ako imam para. Ako opština nema para, ja... A jel možete vi takođe da samo odgovorite na to pitanje zašto Albanci i Srbi ne mogu da se dogovore da rade ove institucije koje treba, ove strane trebaju? Samo dobra volja. Dobri ljudi, na pravo mesto ljudi treba. A do sada zašto nije bilo dobro volje? Pa ja ne mogu da razumem strukture koje su radile, koje zastupljaju Srbe i Albance. Jel ćete vi imati dobru volju kako dolazi? Da nemam dobru volju, ne bi se ja ovdje. Hvala što ste došli. Upravo ste. Urnani, si lidur me tramvaj edhe premtimet, a do t'jepni do hefe? Nuk do t'premtoj, sepse është gjo që nuk mund t'realizohë shpet, do t'investimet më do. Për me realizu këte, e kësha aktivizua një tren që do t'cirkullon të 5-6 tren në dit, do të bëndë shkarkimin e komunikacionit, dhe në ofër qendës Prishtinës, dhe një stacion në vjetër. A do të realizoni ju këte nëse vini buset? Ajo është realizushme, me një marveshje me Kurudhën, në printim. Kur pytë kjo, qytetarit dhe një Berisha pytë, kur dhe të bëhet, se edhe tjetë kanton që dhe të realizojnë, e nuk o bo? Po, na fatë 100 ditë, nëse nuk realizot, jep dorëheqje. A jep? Po. Zë një Berisha, jep dorëheqje. Mirë, vëllim të nama. Urnëri zëtë një Asanisa, q
çka do të bëni lidhur me transport, Prishtinë, për Kosovë, tramvaj apo tren? Urdhon. Për tramvaj nuk kom koment, do të thotë lidhjet alternative me tren edhe me autobus edhe me vetura. E soj përket, a do të... Nuk ju të një gjova përgjigjen në lidhur me këtë hekurut. A do të ashtini ju, funksiona jo, mandat juin? Po mirë, mas infrastruktura e ziston, nuk është problem e shti hekurudën në funksion, se ajo në funksion është. Mos e pas qenë problem e shbo detash, po së bo. Po në nuk muj me dhëmë përgjigje pëse nuk o bo detash. Mirë, e si a do të premtoni që mund të abëni mandat juin? Po në marveshje me hekurudorët, e ziston një mundësi që gjithë dhe kompromis. A po ajo? A do t'a bëni, a ju? Po. Mirë. E soj përket... A do t'jepni dërheqje nëse 100 ditë e para nuk i realizoni këtu që ta? Po veç, mu më shkun minuta ta. Jo, vazhdoni përgjigjen. Do thotë, se cili pasa ardhës në qeveri, në rrasë është një gjendje e mirë atje në qeveri, mundët paraforsisht me parashikua do t'ja pas do t'ja. Duk në bazur në ato që në kërë bazuhemi në logarit dhe një ishte doshtur. Po, falimderit, falimderit. Zëtë një smani. Ta një gjull. Êshtë projekt një afti qëlluar, pasi që edhe e kemi e kurudhën këtu ofër, edhe do të bëhet shkarkimi i komunikacion një një mënyrë, do të vjenë dherit e një shbrozje e populatës prej nuk do të ketë nevoj për makina, se cili person faktikisht të utoj me makina. A do të realizoni ju mandat juin? Unë do të në bashkëpunim me Ministrinë e Telekomunikacionit, do të ta kisha fillu këtë projekt me realizuar, mirë për periuda 100 ditë që është shumë e vogël, që është projekt shumë ambicios dhe kushton shumë shtrejt. Sa kushton? Nuk kam ide, është projekt shumë i shtrejt. A do t'jep një dorëheqje nëse nuk i personi premtimit e juja? Po, gjithë se si mas 100 dite kësha jam dhe. Keni kujdes, ne do të kthejemi me këtë incizim, do t'ju shojmë këtë kaset, pasi që të vinim pushtet, dhe duheni, keni përgjësi në fjallë publike. Unë nërë të dilimani lidur me tramvaj, hekuru dhe dërheqje. Unë mendoj që spari duhet mendojet për zhvillimin e rjetit rrugor në vetë Fushkosovën, me që në thash edhe më herët, Fushkosova duhet bëhet qytetë. Nëse bëhet qytet, atëherë nuk ka shumë nevojë të lidhet vetëm me Prishtinën, pra mbetësimi i shërbimeve dhe kushteve për një jetë normale të edukimit të shëndetësisë, do të ndihmonte që Fushë-Kosova ta formojë rrjetin brenda Fushë-Kosovës, ndërsa lidhjet me Prishtinën edhe me qytete tjera, sigurisht që ato që varen prej komunës do duhet të angazhojnë edhe të krijojnë. Çështja e dorëheqjes pak sa herë të shtru me që duhet të shtrojt ati i cili do të zgjidhet. Me që unë mendoj... A ju që keni në menë mund gjera? Me që unë mendoj, nëse unë e zgjidhem, sigurisht nuk do të vi deri të situata që tjepë të doreqe, me që do të bëjë edhe më shumë se sa që kam përmtu. Po që nëse vjen, kusha mund lideri pak ishë i kalon doreqe? Cili? LDD, sa jeni? Unë e sa e ti e kanë shkarku e nuk ka dhënë doreqe. A, mirë, okej, shumë mirë. Zëtë Mizogjani? Unë këtë projekt që ka shtru zëtë një, unë nuk e di prej kujt ka ardhë, ma i sigurisht e ka mendu me realizu për subjektin e vetë dhe ka që e ka premtu, dhe ka të drejtë sigurisht që e ka përmë. Pytja ka ardhë i qytetarit, Hekurudha është përmend në shumë zgjedhje. Po, për ata po them, e ka premtu dikush prej liderëve që sot janë konkurentë sot me neve këtu dhe nuk e dikush. Me zjetë atë unë se kam një uri që treni uton dhe qërkullon dhe rinë Prishtinë. A do të uton në mandat juin, nëse zgjedhëni? Pa, edhe uton, edhe sot uton treni dhe rinë Prishtinë, edhe sot uton. Mi po nuk e di, po e di e këmë po se uton, po me zjetë atë ne do të ndimojmë, do të shpejtojmë këtë nëse ka nevoj. Mirë po, kjo nuk varët krejt prej mesës së është në komunë Prishtinës, Fushë-Kosovë që mujnë në zjetë të dyrë, Ministria Transportit që në zjetë të omë. Mirë po, ne do të ndimojmë si projekt. Falim derit. Për dorëheqje, do t'jap dorëheqje. Do t'jep një dorëheqje nëse premtimet e jusëve. Falim derit. Së një Krasniqi. Përsa i përket që ishtjes Hekurudha, së në mendoj se Hekurudha është ndër një ndërmarë i publike që kompetent është Ministria Transportit edhe Telekomunikacionit.
Nërsa përsa i përket rrugës Fushkës Ullë Prishtinë në tramvaja, jo, më varësisht, sigurisht se do të participujmë, aqë sa ne në takon, bashkë me Prishtinën, po dhe bashkë me Ministrinë e Telekomunikacionet edhe Transportit. Përsa i përket dërheqës, unë nuk e kam fort zakon që të bëj shumë premtime, po ato që i bëj sigurisht se i maj, nese nuk ka ndë një arsye të fort. Nuk ka ndë një arsye të fort, sigurisht se... Si për shemu? Si për shemu 17 marsi 2004, shtu si të shkatë gjajshme. Në rast tjilë do t'jepin dërheqë? Nëse shtetarët e juj e këshë ndjekë, në tesën e PTK-së e ambulantës, a do t'jepni ndërheqje, për shembull? Nuk thash, si ndodhë, këtë jo, nuk e thash atë, po e thash nuk buj me përmbush premtimet nëse ka diçka që si suj. Do me thonë, nuk do t'jepni ndërheqje nëse ndodhë diçka e tjilë? Jo, nuk do t'jep ndërheqje. Sigurisht. Do t'i Berisha? Edhe ju përgjigjuni? Libër me tramvaj dhe ndërheqje, që si? Tramvaja as që dokument për 2 vite as që bisedohet si komun të bëjmë diçka në këtë plan. Unë thonë është e pamundur dhe jo. Se është e pamundur se ekziston një grua. Është e pamundur sepse kushton. Ndërsa sa kushton? Pa marr parasysh, unë po them se si kandidat nuk mund të realizoj këtë çështje. Pik. A kanë pa partia jote në lidhjet e kaluara që do të partia mund të thotë gjithçka, po unë nuk kam qenë kandidat kur është thonë. Mirë. Vazhdo. Ne jam tani kandidaturë me program të veçantë që tani Shka pas një qindisit parë nëse ju nuk i realizoni ato që pa i premtani? Ne konkurojmë për 2 vite. Ne këto mund të realizojmë për 2 vite. Këto nuk realizojmë për 3 muaj. Do me vanë? Okay. Dy vite. Faleminderit. Pyetja ardhshme do tjetë se që të bëni, që tjeni gjithë ju këtu shembull për shtetarë tjerë, më intereson a e paguni obligimet ju ndaj komunës, si dhe a e paguni rrymën? Zëmëni, Limoni, a e paguni rrymën? Paguj regullisht. Zëmëni Zogjani, e paguni rrymën? Po, e paguj regullisht dhe jam i si, sigurt jam se jam më i regullt në fushëson. Zëmëni Krasnici? Sigurisht po, e paguj. Zëmëni Berisha? Po. Zotni Zivić, jo vi, vi ste rekli ne plaćate. Rekao sam da ne plaćamo, niko u selu ne plaća i u okolno okruženje Srbi niko ne plaća. Dobro. Nije dobro, ali okej. Okay. Zotni Trnova, a je paguni rimen? Regulisht e paguji. Zotni Jašanica? Po, po. Zotni Osmani? Po, e paguji dhe jam maj regulti, 100%. Shikus në ruar, vetë mund ju dhemë që prej asë njerën për këture kandidatëve nuk kemi gjithë orë. Asë nuk mund themi që paguina po jo së mund të avërtetojmë sepse orët nuk janë të registruara në emën tyne, nështa në emën të grusë ose babës, së pëdi. Nuk është të vërtet. Orë në emën të ju i së kemi gjithë. Nuk është të vërtet. Se cilin dhe ta kemë nuk është të vërtet. Gjithë. Nuk është të vërtet. Shpejt, lërsimi juaj është shumë i gabuar. Po, me që na i kemi marrë për kekun. Ju e keni kekun, kërkojeni emnin tem edhe do të shifni apakuet a ju. E keni kërku? Ku? Ku? Ska pas orë. Ku e keni kërku? Ska lini ku? Nëse e keni kërku? Nuk ka pas orë të regjistru me në emën të Adem Limani. Nëse e keni kërku në fush Kosovë. Ska lini ku? Jo, për ju të regoju se e keni gabim, mund të verifikoni. Nëse e keni kërku në fush Kosovë, ajo shtëpi është e Djegun. Nëse e kërkoni në kek, do të gjeni 100%. Në kek se kemi gjithë, po do të verifikojnë. 100% e gjeni. Do të, me siguri që do ta verifikoj. Zotni Zogjani? Unë e kam nemën timin. Nemën timin? Mirë, po jem 3 Adem Zogjana. Edhe unë quen Adem Ahmet Zogjani. Mirë, edhe, do ta verifikojmë, po unë s'kam gjetë. Po them, në komunat tjera kom gjetë, të ju asë njeni. Mun vjen gjesë, se tash... jo, veç pak, unë i përkas... rjetit të ferizoj, ti përkas rjetit të ferizoj, sepse jetojnë një fshatë kandidas. Ka lidhje, ora nëse është nëmën t'juin, do t'a zi. Atërë ekipin ju që keni angazhu nuk ka qenë efikas dhe nuk i ka t'ishtë. Do t'a shuaj, do t'i krasnishit? Sigurisht se është nëmën timin, sigurisht. Unë jetoj në rrugën. Unë jetoj në rrugën Bitkinton në Prishtinë, fush Kosovë është të vërtit se edhe shpia ime është e djekë, nuk ka urë, po në Prishtinë e kompanjesin edhe ato në bloku do 5, jo, jo, sigurisht verifikone edhe jëm pagu si regullt edhe kom urën në emën timin. Falem diri. Falem diri, zëtë një Berisha? Po, egziston ura me nukën. Me në emën t'juin, jo të babës, jo të grusë. Në emën t'juin.
Faleminderit. Gospodin Živiću, kako vi mislite da postanete predsjednik opština, a ne plaćate ni struju ni vodu? Pitanje je na mestu, ali kada bi se sada pitali odakle da platim struju, odgovor je nula. Nemam odgovor. Ne radite ništa? Ne radimo ništa. Nemate platu? Nemate platu? Platu nemam, elektroprivredu radio sam, otkačila me elektroprivreda, radim u školu Selma Riza, plate su minimalne, nisu redovne, tako da ne mogu da ostanem kraj s kraja. Niko ne plaća, čak što više nisu ni dolazili da uzimaju stanje kod nas u srpskim enklavama i niko ne plaća mu struju. Ni vodu Hvala. Nisu dolazili, Hvala. To je rešeno. Zadnite novo, a pa da me to naošte, nemam tjuin, Konstatim još ti drejt, Shtëpia ku jetoj është në emër të gruas, në emër të saj edhe bot pagesa. Mirë. Zotnia Shanica, do ta verifikojmë zotnia Shanica, keni unë në emër të juaj? Jo, jo. Edhe në rastin tim ekipi juaj nuk ka dështur, domethënë është e vërtetë që s'keni gjetë në emër timin. Po. Është në emër të babës tim, janë të gjitha fakturat vindur, thot. Emri i babës që ta vërtetoj. Hajrezia Shanica. Faleminderit zotnia Osmani. Po me përgjegjësi të plot, ju siguroj se Jo një po 200 qira shmona figurojnë, se i kam 2 shpia në... Jo në emën t'juj. Në emën t'juj. Mirë. Do t'a verifikojnë në mënyrë që ashtu si që dhe sot mos në ndodhë kjo që jemi në një sot të tohtë dhe parym, po me gjithat e realizumë e misionin, faleminderit gjithve që ishin këtu dhe partnerve të në atërës e gapit publiku të kanëshëm që ishte me ne dhe kandidatëve për kryetarë komune ju dëshirojt patë për shotë. Natën e mirë.